Ashtu si që pritej, vllaznia ishte pika kyçe dhe kur fjala e debateve në këshillin bashkiak të Shkodrës, ishin këshilltarët e grupit televizies socialiste për integrim, që pasi shprehen dakordsin që vllaznia të mbështetet në çdo kohë, i kërkuan llogari kryebashkiakës Ademi për heqjen e fondeve nga investimet publike të premtuara për t'u realizuar e që tani po devijohen tek sporti. Sipas tyre, këto veprime ndikojnë direkt tek shërbimet ndaj komunitetit dhe investimet në këto zona janë domosdoshmëri. Ne dëna me ditë nga kryetaria për këtë shumë në 38.514.460 lekë, ku do të merren këto fonde dhe do të na jepet një përgjigje për sa i përket një projekt vendimi që ne e kena votu me datën 7/9. Dhe sot po kërkohet më rivotu për herën e dytë, për mu hek dhe mu me ullon vllaznis për sa i përket me plotësu nevojat që ka vllaznia. Po kena dolë tonë, e para zoja ka dolë në për ato dyre, ka kërku votën i ty në njerëzve. Edhe i ka thonë, po pra, une, ti e gjithë kush, ata dojnë përgjigje njerëzit që janë hek funde. Në ratë, në ratë, në ratë. Ato para do i kryen për sojnë aty, ku i mërë do i qojnë? Po jo më, për du të një mërë atë unë, atë mërë atë unë, atë shkera dytë. Tuk e shtu edhe shqecimin që ka zëti Lega, që natyrisht marja fonde një vendën, vendën tjetër, në lenë me kuptu edhe herë tjetër, që ne nuk lundonën në financa. Në qo se du të me financu diçka, ne du të me hekë dikun tjetër. Ne e kuptojmë shumë mirë nevojën e vllaznis për fonde, gjithashtu tani kena dëshirën e mirë që vllaznis me allan këto fonde. Por unë si këshilltar nuk kuptoj si mund të na kërkohet miratohet paksimi i një fondit i parashikuar për rikualifikim urban bloqësh banimit, pa në ullon asë një shpjegim që nën kuptan kërë rikualifikim urban bloqësh banimit. Qëfar logjësh edhe për që do të përdoret? Si mund t'i dalim nesër në qytetarve, para me i thanë që ne jo kena anullu këtë investim, por nuk kena ditë që e në t'i bo. Debatet në pjesën më të madhe të mbështetura nga thuajse të gjithë këshilltarët bashkiak sollën mos realokimin e fondit të parashikuar, ndërsa një tjetër pikë që ngjalli po debate ishte raportimi i administratorit Neritan Kalamishi dhe publikimi i auditit paraprak që ai citoi vazhdimisht. Ato shkaravina që shkruajnë në një fletë trofe pa protokoll dhe firmë me vulë. Por çfarë thot zogu i bashkisë? Vllaznia pas ka shpenzuar rreth 250 litra karburant në muaj së bashku sa që sharake dhe e mirë, shumë e turshme për një punojës bashkije. More zokë si nuk the një fjallë të mirë që klubi futbolit Vllaznia ka kushtuar 263 milion lek vjetra bashkisë. Me qenë se nuk pas ka makinë që a Vllaznia, cili ligje pengon administratorin që të kishtë realizuar një kontrat shërbimi me makina me qira, me subjekte, asnjë. Pas ka patur disa bileta avioni, po kur i ka parë biletat e avionit, pse nuk ka thënë edhe emrin e asaj bilete? Po ja them unë, presidenti Nava dhe drejtori teknik Grigoleto, po pse morë zog i mirë edhe presidenti me autostop do lvizin? Ka autorizuar dy zonja për kontrollin, zonjën Gjergjeta Hila dhe Elmira Nehani. Çfarë thot ligji për ta? Audituesve u ndalohet të jenë zgjedhur funksional drejtues partive politike. Zonja Gjergjeta Hila është kryesinë e Partisë Demokratike. Po ashtu edhe Elmira Nehani, është kundërshtim plot me ligjin. O zotëni, duhet të zbatohet ligji, pa kramci i ka qëfar për tishë janë. Këtu në unalohet rrëpsisht, këtu vjen aj i emrum, vime ba audit. Ti erdhe këtu me në diftu auditin. Në audit s'kena para, zotëni. Në s'kena ne i raportim për ty, që me thënë nga auditi. Kur të vinë, do të thrasim. Kur të vinë, auditi, që ka ba, se tanë partisë janë ata, Mira Nehani, e te i pëdës, se tanë pëdës bashkë jeni, aguen. 13 neshje, 13 huve, këj popull është popull tifos. Dhe me thonë, qysh me ardhin tane, e qysh me këtë administrat aty, qysh me atë tronjerë si e kaj Zmijani, që ta thashe dhe ma përpara, që ka ble, lojtarë, ja shtetin. Ashtë një sej si me ble, si me ble të lekiqin tiras. Këshu ka ble lojtarë taj, anin. Pa integritet edhe hajde ti të bajmë një hetosi speciale me ty, shkojmë në për ta vene ku keni ble lujtar ju, nësa ata kanë lujt me një ekip, hajde falas me barbulushin. Po i keni ble, keni ba kontrata. Mos del të shoh auditin, sepse auditi këta pare prej katë kanë arë ty, prej hanet, atë kanë arë prej bashkije, dviken pare ty dhe su kontrolo këti, me ligje që ne qitë këti, eh? Unë bi lekt prej gjepit edhe s'kam dhejt me kontrolu lekt e mija. Unë thashe pa del moralisht aty, si dalin burat, jabë dërheqe, se nuk ka e sporti.
Si shokt. Për çdo vit ekipi rrezikon në fund shtojmë, por kjo nuk mund ta trumbetojnë askush këtu si sukses, pasi njerëzit në shkodë nuk janë të kënaqur me kështu vllaznin për kategorinë. Vllaznin na dhe shokë tonë që kanë lutë për para, bosh pa i muhu mundin ty në tjerve dhe gjithë mundu në atë sakan, por vlasin e mësu me po anelt, këtu nuk është objektivi a rritën për shtetën vlasin për kategorijet. Ti ishte edhe drejtori teknik, për të majtë përgjësi për humve, sepse nga anë a bordit, ju e dini shumë mirë, apo qa ka pas mundësi, bordi, këshili bashkjak, anë a financiare, pra atë periull që kena kenë ne, nuk ka mungu. Më thanë, kanë mungu rezultatit, pas kanë mungu lek. A du të abesojmë prapë fondet këtyre personave që rezultatin e kanë zero, apo të ndryshojmë njerëzit që të ndryshojnë edhe rezultatit? Janë problem jenë, lojtarëve, goxhat me shumët 23.000 euro, dhe këto trajnerët nuk i kanë marrës në 8 muajqe. Trajnerët i zëvendësojmë kërë 2-3 muajsh, dhe më thanë, kjo është më sukses, dhe nuk e muri përgjithsi në asni drejtus për këta pozicione. 380.000 lek nuk janë pak. Për ka qko sa ka me deri në vetëtorë, pa vërshësi se këta me mënë që si kanë dhënë dhe pagat e tjere tjere. Pra 12 litarë thame, 7 janë të hui, 3 Kosovarë, Arve dhe Sefa bëjnë 12 litarë. Ne trumbetuna me akademin e cila është vetë financim. Ato gjithëherë për gjdo vit dalin kampion. Dhe me thënë, ne vetëm 4 të hui kena mundësi për me lujtë në formacian, sepse 3 nuk mundën e mi futë, për ne i lojmë stëllë. A ma mirë me marë prej akademis, apo të huj e Milan Stel. Ka që pozicion të mirë financiar kene nësë, a që me marë të huj të Milan Stel, unë me nëjë që i blemjet janë bo me të rinë, atë peca, kretë, edhe shtëp, mi u dhënë atë që lekë sa kanë marë këta nështë, kanë kajnë me 500.000 lekë, tjetër kënde këto i kanë vu me shumë maramense. Edhe pse me kundrështime marveshja me Federatën Shqiptare të Futbolit për rekonstruksionin dhe përdorimin e stadiumit Loro Boriqi, kaloi duke ngritur një komision ad hoc që do të rishoj disa pikat të kësaj marveshje që palet nuk pajtojnë me organizmin e lartë të futbolit dhe që do të rinegociohen nga krye bashkiakja. Gjatë kësaj mbledhje, bordi drejtues i Vllaznis dha dorëheqjen dhe pritet mbledhja rrallës për vijimin e diskutimeve të shtyra nga kjo mbledhje maraton.